Bravo, Vajza, bravo! A ju lumë, do të pak, nuk ju pas, po ju lumë gjithësësi. Ishin shumë bukur. Ishin bukur, po. Daj e Muzaferi nuk do jetë më i njëti pas kësaj. Ate, shiko, binderuar. Më ka ardhë një denoncim shumë interesant, doa ta frenderoja. Do mbetish anonim në jetë e jetëve? Po. Je nona, je më i modhi në botë që ti që ne e ke dërguar. Shiko, ti e di që para të ditësh... është nona. Po, aji që ne ka dërguar këto. Unë njëmë kështë nona. Figurativa. Pseudonimi denoncusit është nona. Nona, po, bukur. Para të ditë dhe vajza, këtu mëndjen, u bën një provim interesant, më thëmë për gjitha ta mësus, që duhet të mbajmë vë në punës dhe të për të futu të ri. Po, pra, po. Në bas një kriteri pikës që tjerë, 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 tjerë. I gjithi këj proces, mi gjeneruar, që ke? Duhet e gjetë unë një pretekst për të hequr ato të pëdës nga puna. A, ma lërë e që mos të bëjkat, ora ato të pëdës, plotësojmë tesin, për marim pikët. Tefta e ka bërë shkollën në 64 të futet dhe njën provimet. Ok, nese, pëse mos futet? Vetëm ne kemi të... Aty në provimet futet. Po sigurisht. Nese. Ja të bëj dhe një master, mësu se Tefta e kemi zë dhe njën. Edhe i gjithë këj proces rëgulluat, më thëmë, një udhëzim, firmosur nga vetë zonja Lindita Nikola, ku thotë Ministria e Arsimit dhe Sportit, Tiranë 39/2014. Udhëzim nr. 35, datën ju a thash. Procedura televizis paralele për emërimin dhe largimin nga puna të mësuesit në institucion publik dhe të arsimit para ushtetar. Për emërimin dhe për largimin nga puna. Po, sigurisht më thënë dhe. 2000 sa do hiqë. Udhëzoj kreu një, emërimi mësuesit në institucion publik të arsimit para ushtetar e tjerë, që që përshikoni. Firmosur nga vetë ministra zonja Lindita Nikola. Bravo. Shumë bukur. Brënda gjithë këti, më thënë, udhëzimi, është një moment që unë duat të ndalem. Që është një faqe që nuk e di çfarë numri ka rëndor, por faqja 2 nga faqja 5, domethënë. Kjo është faqja e dytë. Dhe thotë, komisioni shqyrton kërkesat për lëvizjen paralele brenda 3 ditëve. Edhe thotë, kriteret e shqyrtimit të kërkesave në rast se janë më shumë se një për të njëjtin institucion arsimor bazohet në, pra nëse për një vend, për shumë për gjeografie, ne jemi 4 konkurrentë. Kriteret janë këto që vlerësimi pikëve. Shiko pak me vëmendje, kriteri, thot, përvoj pune dhe kualifikime. Po. Ma lexo pak sa pikë duhet të jetë e para? 10 pikë. Jo, jo 10 pikë, lexoj mirë. Deri në 10 pikë. Deri në 10 pikë, pra duhet të jemi shumë të qartë. Po. Pra, përvoj pune dhe kualifikim, po, deri në 10 pikë. Po. Fjala bie. Përvoja punës këty është 7, kualifikimi është 3. Sepse është si puna saj që një nxënës i mirë përgjigjet e shkëlqyeshme me gojë dhe me shkrim, s'mund marrë dot 12. Ka menduar që është 10 maksimalja. Po, nota 10. Nota 10, bukur. Deri në notën 10. Këtu jemi në rregull tek udhëzimi, nuk i luam presja respekt në zonja Lindita. Kalem tek prodhimet. Ato që humorën... Pra, nga e thëna në të bërë. Bravo, ke e bëra. Te e bëra. Jemi procese verbalë, drejtoria arsimare... Arsimare, po, është në regullë. Arsimore rajonale, berat. O, berat, që patë e fatet. Me kësën drejtoria arsimare. Arsimare, bukur. Shkolla 9-vjeçare, qiflik. Ka pa e lullka? Shkolla qiflik. 9-vjeçare, qiflik? Qiflik, që quatë, shkolla qiflik. Si gjetë një emër kësaj shkolle? Ma qiflik, ka që quatë, sa dhe shkolle? Po se si atë vendosën Sarajet? Numër 50 i protokollit, thotë procesi verbal edhe lëqis. Emër mbi emër, po që s'po e ledzojmë, thëmë për arsye privacy. Përvoj pune dhe kualifikime. Përvoj pune, thotë 10 pik. Po. Kualifikime 2 pik. A, pra, ishte deri në 10. Po. Përvoj pune 10 pik, kualifikime 2 pik. Pra e ka mori 2 ma që ky. Nga 10 që thoshe ministrja. Si bëhet kjo punë tani? Ja. Vajza tjetër, arsimtare, përvoj pune 4.25 pik. 4.25 pik? Përvoj pune. Po pse që i ka këshu si, sigur është kursi dolarit, 4.25 pik. Kualifikime ama ka 10, pra e kapim susja tjetër, 14.25 pik. Po që duen? Aty 10 duen. Po që pra 10 duen, po ja që ka ndodhur. Apo ato 4.25 shën ta ketë në sjetu. Po jo pra një sekundë, sepse si mund të bëhet diferencimi atyre mësuse që ti do? Se deri në 10 mund t'jenë të dhe 2 mësus të tjerë. Mund t'jenë 3.000 mësus. Oke, që ati bëjmë këtyre tjerëve i vim një... Këto të dy që kanë marrë nga 12, 14, op, bëjë 3.000 mësusët. A, bravo, dhe jo filluam punë. Nona, e kuptove. E kuptove. Ja, kjo është. O, të nuk janë socialista, janë specialista, mo. E ka thonë e i rafmet pas, mo, se një gjoj njëri. O, të moshë atë gjegjëm. Ja, pra, provim një piesë atyre. Në fakt, jo më larkë se ta themi, apo? A? Kush? Them vetëm atë. Nesër, avazi, nesër. Qa ka nesër? A? Ta shenjëm shumë kurios. Të provim e mërtet, kanë kaluar deri në 10 pik. Po. Po, ka raste gjë... A i pik 25 është pak 3.000 euro. Se di, shikojemi gjatë javës... Sa shtrejnë pas ka vajt pik 25 në mërë. Shikojemi gjatë javës i zuti, a?
A të dua. O këto nuk janë socialista, janë specialista. Natën e mirë dhe përshëndetje miruar. Jeni nona. Flonca.